nderuar shikues. Me ftesë të shkollës fillore Lenorim Deraga po qëndrojmë në këtë shkollë për të bashkëbiseduar për temat të ndryshme në këtë shkollë, të cilat me problemet që i tangon këtë shkollë, po ashtu edhe për të arritur. Këtu pranë meje kanë drejtorin e kësaj shkolle, Zotëri Hakik Jahiu. Drejtor, mirë se ju gjetëm. Mirë se jabot, dhe faleminderit për firën pozitive. Shabat. E dim që çdo institucion në shtet ka problemet që i tangon, si cëla shkollë, pa ashtu edhe shkolla ju. Cilët janë të arriturat e të kësaj shkolle dhe problemet e kësaj shkolle, pa ashtu edhe një historik të shkurt të kësaj shkolle? Se për këtë shkollës fillore komunale, Jerolim Derata, e cila numëron 600 zonës, me një staf prej 49 punësuar profesor dhe shërbim pedagogiko-psikologjik, dhe kemi edhe 9 personel qeter teknik dhe shërbime tjera, në tam. Gjatë marrës mandatit si drejtor, kisha të trashëguar prej vitesh problemet të ndryshme për zhvillimin e procesit edukativ arsimor, të avansuar si problem kishim vecejet të shkatruara, pastaj fasada mbjerueshme, obore dhe parku i shkollës me baltë, pastaj rrjet të shturur të fushës së sportit, dritare të kargura dhe të cilat nuk më shilen, nxemje ende me koftor të cilat pra janë të vendosura para 30 viteve, edhe problemet të tjera të cilat i gjeta në mandatin tim. Por për të përmirësuar këto kushte që të mirë mbaj edhe më mirë procese edukative arsimor, i falenderojmë shumë donatorët të cilat kanë kontribuar dhe kanë donuar mjete të ndryshme për përmirësimin e këtyre kushteve. Si fillim, në fillim u lajmërua prindi, i cili Xhelal Sadiku, i cili gjendet në punë në Zvicër, i cili donoi 2850 euro, me të cilën u bë renovimi total i WC-ve. Kështu që pastaj Xhamia Mannheim e Gjermanisë, me iniciativë të zotërit Labit Kadriut, rregulloi rrjetën e fushës së sportit, të cila vlerë kushtoi dikun 500 euro. Shoqata Çerkezi 99, e cila gjendet prapë në Zvicër, ajo bëri fasadimin e shkollës me vlerë prej 1500 euro. Modili Ramadani edhe një dhurojë, dhe më thënë, një makinë për fotokopje, edhe disa mjetë mësimore për nëzënësit. Shoqata El Hilal dhe shoqata Vllaznia donuan për nëzënësit Vartnjak edhe për nëzënësit e fëmijëve të dëshmore apo të invalidëve të luftës një shumë, apo të themi, mjetë mësimore dhe mjetë për peshmbatje. Pastaj shkolla Autofer, shoqëria kulturo-artistike Toninka, qumështoja Olme dhe ndërmarja për PVC Plastik Goblen rregulluan koridorët e shkollës. Pastaj ndërmarja Hulusi Komerc, e cila pra e hoqi baltën prej shkollës edhe e shtroi me rër parkingun, të cilët pra tash janë automjetet e të parkuarve, të parkuara, edhe fushën e sportit aty ku nuk ishte asfaltuar. Pastaj kemi edhe ndërmarja Profi Bau nga fshati Çerkez me ndërmarjen për PVC plastik Alit Dimex rregulluan zyrën e defektologut, për të cilën zyrë kishte nevojë shumë të madhe, pasi defektologu, pedagogu dhe psikologu kishin një zyrë të vetme, edhe defektologu nuk mund të kryente punën e vetë, të punonte individualisht me nxënësit me nevojat veçanta. Pastaj edhe në fund, shka e kishim edhe projektin e fundit, kolektivi i shkollës, zbashku me gjithë punësuarit, bëm edhe vendosen e ulseve për nëzënësit, edhe shportave për hedhurina, të cilët pra ishte shumë e nevojshme, pasi në pushimet e gjata, nëzënësit nuk kishin ku të ullin, të hajnë diqka. Dhe të pushor, bërën e relaxim. Edhe pasaj edhe shportet e hedhurinave, pasi nëzënësit nuk kishin ku t'i hullin e hedhurinat, edhe ishin të diruar që në për tokë t'i hullin, kurse tash i hullin e për shportet e hedhurinave, kështu që edhe i problem është zgjidhur. E dim që çdo shkollë
ka problemet e veta, po shkollën fillore Jenorim Beraga, kush e tangon, çfarë e tangon këtë shkollë? Po përveç këtyre problemeve, shkaj ceka më lartë, problem kemi edhe me lokalet e shkollës, ku në dy klasët mësojnë nxënës, nga 22-3 nxënës, a është 12 katror. Dhe më thamë që nxënësi kur hinë atë në procesin në mësim, kur hinë mrejnë në klasë, edhe ma nuk mund të dalë të lëvizit, të bëjnë lëvizit lëshme në për klasë, që të përgjigjet apo që të kërkojnë dhe një mjetë nga ndë një nxënës tjetër apo diçka tjetër. Mëngesa pasaj e kabinetet mos flasim, se s'ka asë një kabinet, përveç kabinetet të informatikës, i cili është nuk gjindet asë një kabinet tjetër, ku me siguri do të ishte më mirë që nxënësit në çdo land, për shembull në biologji, të kenë gjitha mjetet edhe kabinetin e tyre, edhe me siguri që do të ishte, do të thoshim me të vërtet, një shkollë të shekullit 21. Pashtu, ishte edhe një problem në këtë shkollë tek kulmi mbi shkollën. Cilat ishin ato problemet që bashkëbiseduam në majë? Po, kulmi shkollës është imbuluar, kulmi do të thënë është me azbest, edhe ajo, si pas ekspertëve shëndetësorë, ajo është një material kancerogen, të cilën pa nuk lejohet në përshkolla të vendosët, por fati jonë është që ende kemi edhe sikur nuk interesohet askush që të bëj orvaqe bërëm që të hiqet e i kulm, të ndrohet, më thonë, në kulmja. Shkolla fillore Jenorim Beraga i mungon edhe një fushë sportive? Po fusha e sportit është munges, edhe fusha e sportit është munges për të shkolla jonë, pasi edhe arsimtarët kanë probleme gjatë kryrjes së orës së edukatës fizike, ku në kushte ja për shembull sikur sot ishte kohë me shi, ato pasi dulën jashtë u detyruan që të hynë mrenda, edhe pastaj të vazhdojnë me aktivitete të ndryshme, por ai plan i planifikuar nuk është realizuar në atë orë mësimore. Çfarë ndodh me këta nxënës kur nuk realizohet? Ku e vazhdojnë aktivitetin e saj pasi që kishte edhe mungesë të zhveshtorës për nxënësit? Si e realizon këtë arsimtari i kësaj lande? Them drejtën, mungesa e zhveshtorëve bën edhe një çrregullim në procesin edukativ arsimor, pasi shpesh tri klasë për shembull kanë të njëjtën orë edukat fizike, edhe tash në klasë zhvishen edhe vishen nxënësit. Para mendoni për shembull hin nxënësit meshkuj vishen, femrat i presin në korridor, pastaj tjetra për salitët, edhe kur të mbaroj ora po ashtu, do me thamë që 10 minutët e para dhe 10 fundit për veshë dhe zhveshje humben, do me thamë mbetën vetëm 20 minuta orë e periodizuar. Gjëtësue se shfarë duhet. Drejtor, cili do nishte mesajë juaj për autoritetet kompetence për këtyre gjëve? Po mesajë im është që ne të mundemi që t'i hekmi këto brenga, këto probleme nga shkolla jonë, e ato si që thamë, është ndrimi i dritareve, sepse ato edhe gjatë kohës shiut, hinë edhe ujë futet mrenda, e patë edhe në disa klasë ku është janë edhe kompjuterët, ndë njerë edhe lagën kompjuterët, për shkak se hinë ujë ati mrenda, edhe gjatë kohës dimrit pastaj ftoft kanë në zanësit. Pastaj regullimi i nxemjes qendrore, se tash në këtë shekull, vetëm shkolla jonë, nësa e di unë nga shkajnë afër qytetit, janë ende me drunë, dhe më thonë me koftor në zehem, edhe në shpesh e ndodhë që në orën e parë të timoset klasa, edhe mos mundemi, apo kemi vështërsi gjatë orës parë. Problemi që të thashtë është edhe kulme, ndrimi i kulme të shkollës, edhe në fund fusha e sportit edhe veshtoria e nxënësit. Mua s'po betet asë gjithë qeter, drejtor, vetëm t'ju uroj suksese dhe shëndet, pashtu dhe stafi t'uaj, dhe është zoti që këto kërkeset t'juaj të realizohen, që një ditë vërtej të nxënës të shjojnë vërtej si duhet mësimin. Suksese, drejtor. Faleminderit shumë. Thank you.
Në dritarën e klasës tënde, po shihet që është një problem që është kalbër kjo dritare. A ka gjatë fryrjes, gjatë stinës së dimrit, a ka ftofje në këtë klasë, a nxehet klasa me koftar, si nxënës e kësaj klase, a mund të na shpresh atë problemin që e keni ju si nxënës të kësaj shkolle? Dritarët, si që përshën, janë gjitha të prishura. Në dimër nuk nxehet mirë klasa, gjatë rreshjeve të shijot ujihin brenda, edhe kompjuterat mund të lagen dhe prishen. Do me thënë gjatë dimrit ka dhe ftofje këtë klasë, do me thënë nuk nxehet mirë, jatënët nuk hiqen pa ashtu gjatë orarit mësimit sigurisht? Jo, jatënë bëhen edhe gjatë orarit mësimit, klasa nuk nxehet mirë, i ftohtin brenda. Sidomos kjo pjesa këto kanë shumë ftohtë, nuk nxehet fare. Gjitha e kalbur, edhe dritarja nuk mbyllet, rrje hapur. Cila do të ishte kërkesa jote për autoritetet kompetence për këtë gjatë? Ju si nxënës, si do t'ju drejtoheni institucioneve arsimore të ministrisë për këtë gjendje, cilat gjendje shkollaj? Unë i lutem institucioneve ministrisë që të ndërmarë masa dhe t'i rregulloj dritarit e shkollës dhe gjithashtu edhe nxemjet t'i rregulloj, që të jetë një klasë të hiqen koftore dhe të kenë nxemjet qendrore. Që të jetë klasa më nxehtë dhe mësimi të mbahet edhe mund të mbahet edhe më mirë kur të jetë më nxehtë. Ose Ilirida asgjë tjetër s'u mbetet. Faleminderit, suksese në mësime. Faleminderit. Alvina, ti je nxënëse e kësaj klase, pikërisht e klasës 8-2 të shkollës Jeronim Derada. Cilat janë kërkesat e juaja si nxënëse? Cilat janë ato problemet që po ballafaqoni ju si nxënës të kësaj shkolle? Po un jam klasa 8. Në klasë ka shumë probleme, si për shembull dritarët, koftori, fusha sportive. Gjatë rreshjeve të shijut smundemi me zhvillu orën. Për shkak të frymjeve me fatit ashtu. Po. Cila do të ishte dëshira jote si nxënëse kësaj shkolle që pasi që edhe jemi semi-maturante, çfarë mesazhi ju kishe dhënë institucioneve kompetente për këtë punë, që nesër, pas nesër, nxënësit, kolektet tu, nxënës, mësojnë më mirë, cila do të ishte kërkesa jote për këtë shkollë? Ju kisha lutur që t'i rregullonin që të zhvillohet mësimi më mirë. Arsimtar, si që shihet në këtë shkollë, ka, do me thanë, shumë probleme në këtë shkollë. Ju ashtu jeni arsimtar i gjuhës shqipe në këtë shkollë. Si e zhvilloni mësimin gjatë të rreshurave të shijut, gjatë ftoftit të sinës së dimrit, cilët janë ato problemet më kryesore në këtë shkollë? Një problem evident të cilin e kemi të trashëguar prej kohësh janë dritarët e shkollës, po së qërisht pjesës e vjetër të shkollës, të cilat janë
pandruara prej kohës kur është ndërtu shkolla. Kjo pjesë krijon problemet shumëta gjatë stinës së dimrit, po sërish gjatë ftoftit, po edhe ja tani kur jemi në pranverë, kur kohë është me të reshura, me erërat ndryshme e kështu me radhë. Pjesa më e madhe e tyre janë kalbur dhe ne kemi gozhduar për të mbyllë ato, për ndryshe nuk hapen dhe nuk mbyllen, është problem edhe tajroset klasa, po siç po e shihni vet janë me plasaritje të ndryshme dhe gjatë stinës së dimrit është problem për të rregullu temperaturën konstante që të jetë e mirë në cilën nxënësit mund të lirshëm zhvillojnë mësimin gjatë kësaj stine. Përveç dritarëve, kjo shkollë ka trashëgu prej kohësh edhe problemet të tjera. Arsimtarët e kulturës fizike kanë mungesën e salës sportive e cila gjatë stinës së dimrit, po edhe tani kur është koha me treshura ju shkakton problem për realizimin e orëve të tyre. Kulmi i shkollës po ashtu është një problem që prej kohësh është konstatu se azbesti është kancerogen, ndërsa ne vazhdojmë të njëjtin ta kemi pra me atë material i cili sigurisht që na shqetëson kohë pas kohe. Po, pikërisht po për ata. Kemi edhe probleme të natyrave të ndryshme, megjithatë këto janë ato më akute, sigurisht që në këtë mes hyj edhe nxemja, ne vazhdojmë të nxehemi me koftor dhe kjo kohë pas kohë shkakton probleme të shumta, ndërprerje, pengime, sepse shëptori do të duhet sigurisht tumosje, do të mund të shihin edhe klasë në cilat kanë ndodhur raste të tilla, po ajo që është më rëndësi se gjatë gjithë orëve shëptorët futen në klasë për të mbush, për të pajisë dhe bëjmë pengesat të ndryshme. Ajo nxemja pastaj është ose e hofshme shpejt dhe klasa nxehet shumë, pastaj pas një kohe ke problem, pra nuk kemi temperaturë konstante në cilën nxënës do të mund të zhvillonin mësimin. Arsimtarë mund së më bejtë dhe asgjë tjetër, vetëm që uroj suksese dhe ashtë zoti që këta njerës kompetent të këtire institucioneve dhe bëjnë ditë shka për këtë shkollë, e cila është 3 km larg qytetit. Ne shpresojmë sepse këto probleme i kemi raportuar prej kohësh, kemi sa jam unë dijeni kemi realizuar edhe projekte të ndryshme të cilat i kemi dërguar deri në institucionet përkase me informacione të detajuara, qoftë për dritaret, qoftë për kulmin, qoftë për nxemjen e kështu me radhë dhe shpresojmë që më në fund edhe ata të orientohen kanë edhe të bëjnë diçka që na i relativizojnë kushtet në cilat ne po zhvillojmë mësimin. Sukses Arsimtar. Faleminderit. Sukses edhe juve. Në këto momente në shkollën fillore Jenërim Deraga në fshatin Qerkez duhet të zhvillohet orari mësimit të edukatës fizike, por nga të reshët e shiu që bje vazhdimisht këto dit, këta nxënës do me thonë nuk e zhvillojnë mësimin e tyre të edukatës fizike pikërisht ku duhet, pasi që mungon fusha sportive. Këtu pranë me kam tëftuar dy arsimtar të kësaj lande, të cilët tani do na përgjigjen pse nuk zhvillohet mësimi edukato fizik në këtë shkollë. Faleminderit për pjesëmarrjen e juve, përshëndes stafin e juaj. Këto ditë nuk kemi mundësi të zhvillohet mësim për shkak të kushteve të cilat janë non-stop me treshura, të na de facto mungon salla e kulturës fizike me ato dhe veshtorët. Po të ishin këto, me siguri do të zhvillohet mësimi ashtu siç duhet, bazë soasave të programit mësimor. Këtu me vite bisedohet dhe premtohet se do të ketë salla e kulturës fizike dy decenje me radhë, vinë perfektat, në rohën, të të bëjmë salë, të përgaditet, në me thamë ka avazi vjetër, ka nga vjetër, vetëm vazhdohet. Po këto vite, me punën e nxënësve dhe procesin e arsimor, jemi të njohshëm nga puna, por kushte nuk kemi për pas mundësi të zhvillohet mësimi ashtu siç ka nevojë. Aty e dështmojnë edhe, do me thanë, fitoret e tonët në zanzve, që vjetë kanë qenën kampion shtetëror, vendin e parë kanë zanë futbol me shkojt, vendin e dytë Shqipërinë nga arat, e Shqipërisë e me rratë.
Arsimtar, pashtu edhe ti e arsimtar i kësaj lënde, na trego edhe ti në pikat shkurta, do me thonë për problemin të lëndës tuaj për këta në zënës. Pikë së pari ju falenderoj për prezencën, si që përshifni edhe vetë, fusha është përplot me ujë, kinsa është jo fush po bazen, thjesht të notojmë këto, po shpresojmë në ndakos dhe një salë sportit, na kanë premtu edhe këshilltarët komunal, shpresojmë. Shpresa zdes asë një herë, edhe arsimtarë vjetë vitin e galuar, do me thënë, në zëndës të kësaj shkolle, garuan në fushën e sportit, ku në Durrës du prezentuan. Qëfar suksesi arritën këta në zëndës për hirë të informimit? Këta në zëndës kanë marë vendin e dytë, do me thënë garat e Shqipërisë, ndërsa në Maqedoni vendin e parë. Cili do t'ishte apeli juaj ju si arsimtar të lëndës tuaj për institucionet kompetente të këtyre gjëra? Po kisha lutë edhe këta një herë të mendojnë për neve, se edhe na jemi këto pjesë e arsimit edhe këti shteti, edhe kam dëshirë që ta njështë të fjallë cilë të japin, kënë mundësi të spaku të realizojnë një shka. Sukses arsimtar. Falemderit për prezenca, falemderit për pjesëmarrje. Falemderit. Këtën e shqiptave pinë në arë bërra tje dhe në fërë. Thank you.